Një tjetër treg i ri i shtohet qytetit të Shkodrës. Tashmë tregtarët e fruta perimeve në Zdrale nuk do të kenë më nevojë të tregtojnë në rrugë. Është një ndër tregjet më të reja që funksionon tashmë në bashkinë Shkodër. Në fakt në vazhdim të përpjekjeve të vazhdueshme që bashkia Shkodër ka bërë për më shumë me rregulluesit si thua situatën e tregut, një prej problemeve më të mëdha me të cilat është ballafaquar bashkia Shkodër është edhe kjo përpjekje që u finalizua, po thojmë, me sukses falë dhe bashkëpunimit me Myftininë, e cila ka vën dispozicion këtë ambient shumë afër tregut ku më parë në informale tregtarët punonin atje. Duhet të thëmë se një situatë pandemije cilën ne kalume dhe fatkesisht vazhdojmë tjena në influencën e saj, sigurisht që është një nërtë mira në qëse mund të thëmë që kjo pandemi në barit që të shpejtojmë hapat, po ashtu edhe të bashkëpunojmë mangosht me autoritetet pronar të këti të reni që të mund të bëjmë funksional. Gjura i thotë se kjo është vetëm një hapi parë pasi do të shihet mundësia për tregjet të tjera. Ky është vetëm një hap i parë dhe bashkia Shkodër sigurisht do të interesohet që përshpejtoj hapat në çdo kënd bashkisë, territorit urban, po them të saj, mund të formalizojë edhe tregje të tjera, të sjell në këtë formë, po ashtu është shumë e vëmendshme që të marrë edhe vërejtjet e tregtarëve, shitësve ambulant, në të vërtetë që punojnë këto tregje, në mënyrë që të riparojë çka duhet edhe të mund të japun mbështetjen më të mirë, më të dobishme për cilën ata kanë nevojë. Në fakt numri i tregtarëve që operojnë në bashkinë Shkodër është shumë i madh. Megjithatë, fakti që në këtë treg ka ende vende bosh, unë them se është e mundur të sistemohen edhe të tjerë ende. Është bërë një farë disiplinimit më drejtë i hapësinave, sepse tregtarët ambulant shpesh herë kanë shfrytzuar hapësinat qytetit, trotuare, qoshe të ndryshme. Shumë më të mëdha se këto që kanë këtu, mirë po këtu tregu sigurisht që është në mënyrë më të dinjitetshme, por nga ana tjetër edhe më i kontrolluar nga institucionet cilat do që punojnë në funksion sigurisë ushqimore dhe të mbrojtjes së konsumatorit. Ishte Myftinia Shkodrës e cila mundsoi ndërtimin e këtij tregu që jep mundësi punësimi për 10 familje. Tu jena në një vakuf i cili ka shumë vite që ka qenë i uzurpuar dhe i xhën dhe fal Zotit sot arritëm që të bëhej pastrimi i plotë i kësaj prone dhe të marrim prëndësinë e pastër. Fal një pune intensive dhe të palollshme të punojësve të Myftinisë, është arritur fal një investimi 100% e mbuluar nga Myftinia Shkodër, është bërë realizimi i këtij tregu me këto standarde që ju shihni. Ndërkohë Bashkia e Shkodrës po kërkon hapësira të tjera të lira publike e private për të krijuar tregje të ngjashme edhe në zona të tjera të qytetit.